Daš umić te dvjet, premtimet pambajtme, te dvjet dështime, Shqipria kam betu në vend numëron. Familjet tuaja kam gjetur në bajt për shkak dështimeve të rëndës. Asnjë premtim nuk kam bajtur. Dhe tani, vjen me premtime të tjera, boshe. Një kryeministër që nuk mban premtimet e tij duhet largohet. Ne kemi plane serioze dhe të zbatushme për vendin. Angazhime të cilat do të nisim të zbatojmë prej ditës së parë. Dhe angazhimi i parë është, nëse nuk i përmbushim angazhimet tona ndaj jush, nuk do të kërkojmë një mandat tjetër. Ka ardhur koha të bashkohemi të gjithë për të ndryshuar Shqipërinë. Ka ardhur koha ta largojmë Tiranën. Ta marrim Shqipërinë duart tona dhe të bëjmë realitet shpresat dhe pritshmëritë e çdo shqiptari.